Tani, Irena me 5 mbiemra prej 15 muaj mbrohet nga Altin Dumani, Altin Troplini, nga Olsi Dade, edhe ky me ca probleme, Olsi Çela, se prokurori i përgjithshëm nuk ka të bëjë me prokurorët e tjerë. Kjo është atributi i prokurorit të përgjithshëm. Dhe Uluziu, i cili fut dokumentat në çantën Louis Vuitton, aty ku ka futur dhe 500.000 euro që ka kërkuar si rishfet. Shikoni me njerëz të shpifur ka të bëjë ky vend. Prej 15 muajsh, Irena tallet me ta, i poshtor, tregon që këta s'kan asgjë përbashkët me një zyrtar dhe nuk guxoj për shkak të përdorimit të keq përdorimit të saj dhe shërbimeve që ju ka kryer ti tregojnë vendin. Të dhënat e fundit janë këto. KLG-ja që duhej brenda 15 ditëve të vepronte mbi bazën e Vuls apostile që ka në dorë, përpiqet ta transferojë tek prokurori i përgjithshëm, kurse ky i fundit tek Uluziu që kërkon dhe bën kërkesa të drejtuara në mënyrë edhe i drejton ato në mënyrë të tillë që të mos marrë, që të fshehet krimi i Irenës me 5 mbiemra. Pra, kjo është e vërteta e zyrave të narkoshtetit. Sa do që të përpiqet kush të fsheh ftyrën e narkoshtetit, me asgjë nuk mund ta fshehin. Tani, i mirëni pak këto dokumenta, apo, po, 3. Një, kush do në tjetër, merri. Kodin, shqipeni vete, keni qëtorë zyrtarës. Nuk u. Urdo? Ja u zjerur kodin, që ta dini dhe bëthon, shifi filmojeri. Kodi ka gjithsejt. Ky kod ka 254 nene. Kodi 96. Kodi mbi cilin është firmosur kontrata e vitit 96. Një gjoni zotëri. Një gjykatës që drejtoj gjykatën kushtetuese, nga Altin Dumani u fut një vit në burg, bashkë me këte Irenën, u denua, sepse ka paguar për disa vite apo një vit, se di mirë sa, ujnë dhe dritat e apartamentit të vllaut të vend që ka në emigracion. Dhe pagesat që ka bërë Bashkim Dedja janë konsideruar si dëshmi se apartamenti është i tij. Pra, kjo është e vërteta. Ky është karakteri amoral i